përshëndetje miqtë të Stopit, këtu ndodhemi në qytetin e Beratit, tek sheshi Armonia, i është vënë ky emër këtij sheshi, sepse shumë afër me njëra tjetrën është Xhamia e Plumbit dhe Kisha, e cila simbolizon harmoninë fetare në Shqipëri. Por shkaku sepse emisioni Stop ndodhet në Berat nuk ka të bëjë me harmoninë fetare, por me monumentin e kulturës së kategorisë së parë, Xhamia e Plumbit, e cila po dhunohet dita ditës nga një subjekt privat, siç mund ta shikoni, ku ka rrethuar edhe pjesën e mbrapsme të kësaj xhamie. Urdhëro, çfarë bëhet në monumentin e kulturës? Gozhda e Naftradinit ngulet në monumentin e kulturës. Sipas informacioneve, ky rrethim po bën më shumë se 3 vite, i cili jo vetëm prish harmoninë fetare në këtë shesh, i cili mban emrin Harmonia, por tregon edhe mos funksionimin e institucioneve shtetërore. Unë besoj dhe shpresoj që organet kompetente duhet ndërhyjnë në mënyrë që kjo katrahur dhe kjo mos të shtu të zhduket, edhe le të rikthehet edhe njëherë Harmonia ndërfetare në Berat dhe mos të lozet më me objektet monumentale të rëndësisë veçantë. Këtu jemi në hyrje të Xhamisë së Plumbit, një monument kulture i kategorisë së parë ku ne do t'ju tregojmë shkurtimisht rëndësinë e kësaj xhamie dhe këti monumenti kulture, jo vetëm për Beratin, por për gjithë Shqipërinë. Xhamia e Plumbit, e njohur edhe si Xhamia i Zgurliut, është një ndër ndërtimet më të rëndësishme fetare dhe kulturore në qytetin e Beratit. Porosia për ndërtimin e xhamisë erdhi nga fisniku Ahmet Bey u Zgurliu, i cili, si pas traditës, mendohet të ketë qenë një pinjoll i familjes Skuraj. Ky monument i kulturës është pjesë e një kompleksi mjaft të pasur, duke përfshirë pazarin, medresen, imaretin, shkollën, banjën dhe çezmen. Rreth 470 vite ekzistencë, 470 vite jetë këtu në zemrën e qytetit të Beratit. Elementet arkitektonik të Xhamisë së Plumbit janë impresionues. Salla e lutjeve është në formë katrore dhe është mbuluar me një kupol elegante. Në anën veriore, xhamia ka një portik me 7 kupola të mbuluara me plumb. Minareja e lartë dhe e hollë e punuar me kujdes në bazamentin e saj me teknikën e kluazhit shkrihet si një simbol i rëndësishëm i ndërtesës. Brenda xhamisë, një karakteristikë e veçantë është ndriçimi i bollshëm i siguruar nga një numër i madh dritaresh. Kjo karakteristikë krijon një ambient të ngrohtë për lutjet, duke reflektuar vëmendjen ndaj detajeve dhe mjeshtërisë së përdorur në ndërtimin e kësaj xhamie historike. Xhamia ka sadhën e lutjeve që është këtu brenda, ka portikun e faljes pas dhe sipër ka 4 kupola. Sipër është kupola qendrore e cila është e bërë nga materiali plumbit, nga ku ka marrë dhe emrin. Ka dhe në krahun e djathtë një minare shumë elegante. Thuhet që minarja kur është ndërtuar me ata guret që vendosen njëri pas tjetrit, prej mjeshtërisë së atyre njerëzve që kanë ndërtuar, ata i çponin guret dhe mes tyre derdhnin plumb në mënyrë që ajo të ishte më e fortë dhe më rezistente. Xhamia e Plumbit është jo vetëm një vend adhurimi për besimtarët, por edhe një dëshmi e pasurisë së trashëgimisë kulturore dhe arkitektonike në qytetin e Beratit. Ndërtime të tilla përbëjnë një pasuri të rëndësishme për identitetin kulturor të një vendi dhe janë një pjesë e rëndësishme e historisë së tij. Sipas informacioneve që ne kemi mësuar, këto ndërtime janë pezulluar përpara 3 vitesh kur zoti Bear Zëre aplikoi në Bashkinë e Beratit për rikonstruksionin e një ndërtese ekzistuese që ka qenë në afërsi të këtij trualli, ku sipas informacioneve figuron si një trual shtet. Por zoti Zëre, nëpërmjet procedurës legalizimit dhe lejes së rikonstruksionit, tentoi përpara 3 vitesh për të zaptuar këtë pronë. Por me sa duket, institucionet funksionuan atë kohë dhe pezulluan këtë leje ndërtimi për rikonstruksion. Tu ndodhim
jemi në pjesën e pasme të xhamis së plumbit në Berat. Si që mund të shikoni, ky është një var i vjetër i cili ndodhet brënda murit rrethues ekzistues të kësaj xhamie. Por si pas informacioneve që ne kemi mësuar, teritori i cili ju shikoni të rrethuar ka qenë teritori i kësaj xhamie, ku këtu ngjitur ka qenë edhe medreseja, pra shkolla për besimtarë musliman, dhe pak më lart, pak më tutje, ka qenë edhe vari një dervishi. Çka na tregon që edhe ky territor ka qenë pjesë e kësaj xhamis, por fatkeqësisht që nga ajo kohë dhe deri më sot, ky rrethim ka mbetur kështu, duke dëmtuar monumentin e kategorisë së parë, siç është xhamia e plumit, por duke prishur edhe imazhin, harmonin në këtë shesh, pra në sheshin Harmonia, ku vetëm harmoninë ne nuk gjem në këtë shesh. Megjithëse xhamia e Plumbit është një monument kulture i kategorisë së parë, ne jemi pranë drejtorisë rajonale të monumenteve të kulturës në Berat për të pyetur në lidhje me fatin dhe rrethimin që është bërë pas xhamisë së Plumbit. Nga drejtoresha e këtij institucioni na u informua që janë bërë gjithë komunikimet përkatëse me Bashkinë e Beratit, e cila ka edhe strukturën e vet IMT-n për heqjen e këtij rrethimi, ku fillimisht do t'i kërkohet subjekt privat për t'i hequr në mënyrë vullnetare dhe më pas do të ndiqen të gjithë procedurat administrative për të hequr rrethimin i cili pengon xhamin e Plumbit në Berat.